Kryeministri Rama mbërriti pas dite në kësaj të diele në Gjermani për një vizit dy ditore. Të hënën Rama zhvillon një takim me kancelarin Olaf Scholz, me ftesë të zyrtarit të lartë Gjerman. Bisedës kokë më kokë do t'i parapri një agjente ngjeshur e shefit të qeverisë. Është parashikuar të paktën sipas agjendës një takim rreth orës 12:30 minuta me kryetaren e bashkisë Berlinin, ndërsa një takim rreth orës 15:30 minuta do të zhvillohet ndërmjet kryeministit Rama dhe le të themi presidentit të zgjedhur të Gjermanisë. Ajo çka është më rëndësishme do të jetë diskutimi i cili do të bëhet rreth orës 18:00, një takim kok më kok me kancelarin e ri gjerman Olaf Scholz dhe kryeministrin Rama, ku ndër të tjera diskutimi për pos çështjes së integrimit të vendit në Bashkimin Evropian, pritet që të jetë edhe agresioni rus në le themi pjesën e Ballkanit Perëndimor, por jo vetëm atë çka po ndodh konkretisht me Ukrainën. Kryeministri Rama shoqërohet në këtë vizit nga tri anëtarë të kabinetit: ministres Ndelina Ibrahimi, por dhe kreu të grupit parlamentar të Partisë Socialiste Tauland Balla. Ndërto ka qenë të paktën si shoqëruese edhe Elisa Spiropali. Rama bëhet i pari zyrtari Ballkanit Perëndimor që zhvillon një vizit zyrtare me Scholz pas zgjedhjes së tij kancelar të Gjermanisë disa muaj më parë.